Sërb je sërb. Është racist i rrezikshëm. Ky i moshuar me origjinë nga Novi Pazari tani jeton në fshatin rreth Libofsh në Fier. Teksa rrëfen se si njerëzit e tij boshnjaku përzun ngatrohet prej serbëve dhe u vendosën në Shqipëri. Për të dhe bashkëqytetarët e tij nuk është as pak çuditë sjellja e tifozëve serb, pasi sipas tyre kështu njihen në histori prej vitesh. Vinë serbi këtu vinë çaftë më sikur e kanë vendin e tyre. I bëhet pritja sikur ka rënë nga qielli. Ata duan Diego me zjarr, provokuesto dhe. Pra fajin shqiptarët dhe. Sporti nuk presupozon politikën apo të tjera që ndodhen në atë fushë nuk do bëhet akord. Kur kundua himni serb shqiptar ndaj një urt, kurse kur kundua himni shqiptar broritje ose sharje. Kjo pa qenë fillim. Nuk na vjen mirë. Dënohet kjo dhunë. Pas incidenteve gjatë ndeshjes Shqipëri-Serbi ka reaguar dhe kreu shoqatës serbo-malazeze Rozafa Moraca në Shkodër, Pavlo Jakoja. Nëse dikush nga ajo kategorie njerëzve që i mune gjithmonë me dëmtu disa sisteme, ata nuk na përfaqësojnë ne, ata përfaqësojnë vetë vetën ose dikën tjetër. Për djegjen e flamurit serb në Shkodër, Jakoja ka theksuar se nuk duhet të kishte ndodhur, megjithatë për të këto incidente nuk duhet të ndikojnë në vizitën e Ramës në Beograd në 22 tetor. Nuk duhet mund djeg flamuri kërkuj. E shpresoj që kryeministri i Shqipërisë është i zgjuar dhe i mençur, por njëkohësisht edhe pritësi i tij që duhet me neglizhu, si thonë ne në Shkodër, ban se s'ka anoll. Pavarësisht ndasive në vendet e origjinës, për komunitetin serb dhe atë boshnjak në Shqipëri, sporti është një kulturë që duhet i bashkojë popujt.